tan lame bëri të ditur dhe detaje se çfarë pronash do të regjistrohen në këtë proces. Kryesisht toka të përfituara me AMTP përmes ligjit 7501 të 91-shit, shtëpi dhe vjetra tradicionale, objekte në proces legalizimi, pronat vjetra, objektet privatizuara, kështu me radhë. Gjithashtu, procesit do trajtoj dhe rreth 5200 pasuri shtetërore, kryesisht pronat institucioneve publike, të infrastrukturës bujqësore dhe rrugore, pronat njësive vendore, kullota, pyje dhe objekte të tjera të kësaj kategorie. Largimi të 7 drejtorëve në 8 muaj, kadastra e Vlorës është bërë pjesë e një ngërçi duke lënë procese pezull dhe konsiderohet si një nga pikat më të nxehta të çështjeve të pronave të pazgjidhura në vend. Për këtë arsye, i gjithë procesi regjistrimit do drejtohet e monitorohet me specialistët e kadastrës së Tiranës. I gjithë procesi regjistrimit do të kryhet dhe monitorohet nga ekipet tona të dërguara nga Tirana. E bëjmë këtë edhe për shkak të ekspertizës më të mirë, që është e grumbulluar pikërisht pranë drejtorisë përgjithshme të kadastrës këtu në Tiranë, por dhe për shkak të shmangjes konfliktit interesit me disponuesve lokal, si dhe për të mos përfshirë në këtë proces një drejtori rajonale e cila për fat keq në muajt e fundit ka shfaqur problematika të mbartura dhe mahisura prej vitesh. Lamja premtoi ulje të konflikteve për pronat mbas mbylljes së procesit. Siguria juridike që do të krijojë ky proces do të çojnë uljen drastike të konflikteve të pronës për gjatë gjithë kësaj zone. Ashtu si që janë bërë të ditura në media, drejtori kadastrës konfirmoi se me regjistrimin e pronave në bregdet janë hasur shumë problematika, përfshirë presionet e kërcënime të drejtuesve institucional, falsifikim dokumentash, akte pronësie të mbivendosura, manipulim dhe zhdukje dokumentacioni.